S'ka më sërish. I more qa bo? I kam dy lajme. Çfarë lajmesh? Një i mirë edhe një i keq. Ej, keq, oj, keq pe di. Garant të karrime në i kanë shkollë atje. Jo, vëlla, me kërkon s'jam rrej. O, jo, jo, s'u rre, me kërkon ky. Kallzona qatë lajmin e mirë, kallzona. Hajde. S'u rre ky. E ku morë sot një 5 në shkollë. Çka? More pesë. Më ka qitë mësusi 5 në shkollë. Bravo, djali. Eh, Lal, ko. Vallha mas e ke marrë 5, pra edhe unë kom më dhonë diçka më të gëzue. Edhe që, 5 në ekipi i mi. Faleminderit. Edhe so herë të marrsh 5, se si shofari. Jo, më tash edhe mu shtine më krue, që edhe në 5 qyre, a the 5 qyre 5 euro edhe pe mi e ki. E, më dhe Edhe sa fikona. të marrë 5, hajde te unë 5 në ki sigur. O, fikona një jo. Pse më refikona? Jo, me djallë ka marrë 5 të 5 euro. Jetë e Qëra të o që t'i jap ty 20 euro. Faleminderit edhe 5 herë. E di çka? Lajmin e keq s'na kallzove. Po, qeq. Hajde. Ha? E lajmi i keq, i ku morë 5 nisha. 5 nisha? Qysh? Po, E 5 qa ku? po dhe 5 nisha një 5 që. Zëne! Qu t'ja morë të jam? Bini para pa ato! Me pagu për një po! Kore, kur ja? Po, ta zotë si po. Dale,